Kush është paguar 35 milion dollar, ndryshe 24 milion euro për vetëm një orë performance. Tre veshje të ndryshme, efekte fantastike dhe një duet me Blue Ivy Carter. Fjala është për Beyonce, e cila ka dhuruar një performance të jashtëzakonshme në hotelin super luksoz Atlantis The Royal, me rastin e hapjes së kazinos Atlantic Casino në Dubai. Për mysafirët që paguajnë 285.000 dollar në një natë për një suite, kjo shifër për të parë yllin e muzikës Beyonce live duhet të jetë tërësisht e arsyeshme. Ata trajtohen me furça dhëmbësh dhe krohëra të veshur me ar, një menu me 7 jastëk, kujdestar personal dhe mundësim për të medituar me delfinët. Dyqanet shesin artin e Picasso, ndërsa restorantet kanë në krye shefat më të njohur të kuzhinës botërore. Teksa për të kthyer tek Beyonce, performancën e saj mundën ta shihonin veç të ftuarve edhe disa personazhe të njohur të showbizit ndërkombëtar, përfshirë këtu edhe Jay-Z.